Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta gjatë një takimi me antarë dhe simpatizantë të partisë në Elbasan, akuzoi Partinë Socialiste se ka patur dhe vazhdon të ketë synim shkatërimin e partisë së tij. Ka qenë një dhumb dhe një presion jashtëzakonshëm psikologjik, ekonomik ndaj njerëzve, ndaj qytetarëve dhe gjithë ky presion i qeverisjes së mbashme, Partia Socialiste ka qenë kundër Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për fat keq ata përsëri vazhdojnë të rrugë. Ne u kërkojmë bashkëpunim, u kërkojmë takime, ata thonë jo, thonë ne nuk jo llogarisim jove. Edhe zotit Mile kishin kërkuar dhe kanë kërkuar, edhe që vetëm ti largohum nga LSI-ja, se ne t'japim 5 deputet, bëj grupe tjerë. I pyetur për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm, Meta tha se LSI-ja është fillimisht për zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme në vitin 2007. Ne jemi për vitin 2007 për zgjedhje të përgjithshme parlamentare, sepse ajo është mundësia institucionale për të çuar vendin zgjedhje. Pse? Sepse tash është një parlament ku mbi 30 ca deputet përfaqësojnë lërat e ndyra politike të PD-së së PS-së dhe nuk përfaqësojnë vullnetin e popullit shqiptar. Si duhet kuptuar? Nuk mundet, të lutem, nuk mundet të ketë normalisht apo të drejtën të zgjedh edhe presidentin e vendit. Për kreun e LSI-s, partia që ai drejton është një subjekt me elektorat në rritje. Duke vlerësuar punën e degës së partisë në Elbasan, ku vetëm gjatë 2 muajve të fundit janë antarësuar mbi 600 të rinj, por dhe punën e degëve në rrethe të tjera, Meta bëri me dije se LSI-ja do të dalë vetme në zgjedhjet vendore.